Салам алейкум, миш, такуемi sot në datën 24 mars 2020. Sot do të vazhdoj dhe kjo video që bëj, do më thonë, është paka shumë në përgjigje të videos që bëra dje kundër udbashit, apo si quhet me fjalë moderne, spionit të PDK-s Kadri Veselit dhe Hashim Thaçit, mentor Hoxhajt. Dje, mentor Hoxhaj i ka bërë report, do më thënë, videove të mia, dhe gjithashtu kanal, do më thënë, Facebook-ut tim, për të cilën unë bëra edhe një video, ku ju përgjigja mentor Hoxhajt për shpifjet e ti, dhe e akuzoja për një legen i cili ndërsa nuk guxon që të bëj një debat të hapur dhe demokratik, përdor metoda që te ne në Shqipëri përdorte, apo edhe përdor sigurimi i shtetit në kohët komunizmit, apo përdorte Stasi në Gjermaninë Lindore, Udba tek ju në ish Jugoslavi, në Kosovë, Serbi, Kroacie të tjerë, dhe përdorin të gjithë njerëzit e shpifur të spionazheve të botës. Video që kam bërë unë dje në kanalin tim në YouTube është përkrahur nga shumë ju komentues dhe për këtë u jam mirënjohës, por me sa duket video përgjigja ime ndaj spionit mentor Hoxhaj e ka shqetësuar shumë, dhe ai vazhdon sulmet kundër meje si një burracak, nuk pranon që të dali dhe të bëj një debat të hapur dhe demokratik me mua, por në të kundërt përdor mashat që përdorin të gjitha shërbimet inteligjente, spionazhet, kur nuk e mundin dot atë person që kanë përballë. Sot në Radio Televizionin e Kosovës, një organ yndyrë propagandistik, islamofob, që bën propagandë katoliko-centriste, duke fyer kulturën dhe traditën e Kosovës, dhe që në këto kohë RTK-ja krye redaktorin e saj ka një far Ridvan Berisha, dhe ku këta krye redaktorët e webit të RTK-s sikur Altin Ahmeti e të tjerë shohim në përlajme që rrihen nga Mileti, se duket që janë njerëz ordinerë. Edhe RTK-ja sot ka bërë dy shkrime kundër meje. E para ka botuar shkrimin e këti mentor Hoxhajt me titull "Kujdes nga postimet fake news të Olsi Jazexhi", dhe thonë eksperti i sigurisë kibernetike mentor Hoxhaj e tjerë e tjerë ka raportuar Olsi Jazexhiun. Nuk thonë që mentor Hoxhaj është krye spioni i Kadri Veselit dhe i Hashim Thaçit në Kosovë, është personi që i lexon e-mailat dhe mesazhet personale Albin Kurtit, Vjosa Osmanit, Isa Mustafës, Ramush Haradinaj dhe të gjithë personave me rëndësi në Kosovë, dhe këto mesazhe më pas ja kalon atij që ai di. Përveç do të thënë postimit të sulmit nga ky Hoxhaj, do të thënë mentor Hoxhaj kundër meje, RTK-ja ka botuar që në 8 të sabahut edhe një shkrim tjetër mbushur plot me akuza kundër meje. Në këtë video do të merrem pak me këto akuza dhe i bëj sërish sfidë këtyre militantëve të Kadri Veselit që drejtojnë RTK-n me në krye Ridvan Berishën, që në qoftë se ju akuzat që bëni kundër meje besoni që janë të vërteta, unë ju ftoj që të bëjmë një debat të hapur dhe demokratik. Unë nuk u kam frikë, jo ju, po edhe njerëz më të poshtër se sa ju, dhe jam i gatshëm
në çdo moment të mbroj idetë mia dhe të hedh poshtë shpifjet që ju boni. Ju jeni shpifarak, ju jeni njerëz të ulët, njerëz që nuk luftoni si burra, po luftoni si burracak. Megjithatë, do t'i bëj një apo disa komente shkrimit që ju keni bërë për mua. Filloni, Jazexhiu i tregishtave sërb ofendon rënd kosovarët. Tani, për personat që më ndjekin mua prej vitesh, duhet ta dim besoj që në vitin 2016, nëse s'jam gabim, un kam vizituar disa monumente në Kosovë dhe ndër të tjera kam vizituar Gazimestanin, sigur kam vizituar edhe Sultan Murat. Kur kam qenë në Sultan Murat, jam ulur te tyrbja e sultanit dhe si historian që jam, kam nxjerr te spitë dhe kam bërë një foto që ilustron natyrën islamike të kësaj tyrbeje. Kur kam shkuar në Gazimestan, kam gritur tre gishtat dhe kam bërë foto para monumentit të Gazimestanit. Këto foto i shërbejnë mësimdhënjes që unë bëj për të ilustruar konceptet kulturore që lidhen me këto dy monumente historike në Kosovë. Por video ime, kjo foto ime me tre gishta u mor për para disa vitesh nga islamofobi Berat Buzhala, i cili së bashku me një grup ignorantësh dhe fashistësh anti-musliman kosovar, që nga Fahri Xhara e Bardhyl Mahmuti e qa keni ju, e kanë marrë këtë foto e thonë, jahën, ky njeriu i Serbisë. Do më thonë, unë vetëm se kam patur një foto, këta më kanë bërë njeriu në Serbisë. Tani, para se të vazhdojmë video, po bëj edhe një post tjetër me tre gishta dhe me flamurin e Turkijes nga mrapa, që po e ke baca Fahri, edhe ky, si ka imen ky, mentor Hoxhaj, dhe gjithë ju dallkaugët e Kosovës, bëjë një foto, bëjë një print screen, e thoni qërë, thoni, ky me tre gishta edhe me flamurin e Turkijes nga mrapa. Tani, përveç idiotësirave kosovare, më lejoni ti përgjigjem në disa rreshta sulmit që ka bërë RTK-ja kundër meje. Është një sulm që vjen nga një televizion shtetëror, pasi më ka sulmuar Global Times e Partisë Komuniste Kineze, po më sulmon kjo media e këtyre hajnave që kanë kapur institucionet e pushtetit në Kosovë. Në shkrim thuhet, Olsi Jazexhiu, njohës i teologjisë dhe një gazetar i cili jeton dhe vepron në Shqipëri, tash e sa kohë po bën thirrje për rebelim ndaj masave që ka marrë Republika e Shqipërisë në mbrojtje të koronavirusit. E para, unë po bëj thirrje për rebelim, por në për videot e mia, unë kritikoj politikat fashiste, antidemokratike, refuzimin e kushtetutës që kryeministri Rama i bën qytetarve të vendit tonë, dhe në për videot e mia, unë kërkoj që në Shqipëri të respektohet parlamenti, të respektohet demokracia, dhe ne të mos kthehemi në një diktatur absolutiste, si kur fjala bie Baca Kadri Veseli, emrin po ja them pak me theks sërb, apo Hashim Thaçi, do donin që të bonin në Republikën e Kosovës. Ne duhet të duam dhe respektojmë demokracinë. Dhe për këtë, unë nuk i marë dorë as ignorantëve të Prishtinës dhe as atyre të Tiranës. Vazhdon shkrimi kundër meje, a i ka dhënë edhe mendime shumë destruktive duke thënë se virusi korona është bërë nga Amerikanët përkatësisht me qëllim të përfitimit të bankave Amerikane. Tani, që koronavirusin e ka bërë ushtria Amerikane, nuk e kam thënë unë, e ka thënë profesor Francis Boyle, shkruesi i ligjit kundër armëve biologjike dhe kimike në Amerikë. Profesor universitar, gazetar i mirënjohur, dhe unë gjithmonë kur them diçka, unë citoj të tjerët. Në qoftë se profesor Francis Boyle dhe shumë ekspertë të tjerë amerikanë gënjejnë, atëherë gënjejnë edhe unë. Ndoshta nuk e kanë krijuar ata, ndoshta e kanë krijuar kinezët. Në një botë të lirë dhe demokratike, ne duhet t'i themi të gjitha
anët e medaljes. Vazhdon më pas sulmi kundër meje, mirë po, si pas profesor doktor Ilmi Veliut, Olsi Agjedziu, është një agent serborus. A i është fotografuar në gazime stan me tri gishta largë, simbol i shovinizmit sërb. Me këtë ignorantin Ilmi Veliu, që ka bërë medrese, ku di gjonë se qarë bënë kjo që jeton diku, nga Macedonia, unë asë nuk merem, asë nuk jam lodhur të marem, se sa idiot ka në Kosovë, Shqipëri dhe Macedoni, po të merem me çdo budalla i bie që të bëhem edhe unë si ata. Në anën tjetër, thonë, Bardhyl Mahmuti, në një shkrim thotë se Olsi Azedziu ka deklaruar se slavët kanë qënë në trojet shqiptare në Kosovë para shqiptarëve. Tani, me këtë Bardhyl Mahmutin, unë kam patur një debat para ca muajsh, e kam sfiduar, i kam thënë, o Bardhyl, hajde dalim në një debat bashkë. Bardhylit nuk ja kam bajtur, më ka sulmuar mua në përmjet këto gazetave të Berat Buzhales e tjerë, më kanë thënë që ky Bardhyli punon me një dëgjon institut budallësh në Zvicër. Edhe nuk jam marrë më, domethënë Bardhyli më ka sharë, ka shpifure. Çfarë nuk ka thënë kundër me, nga çhere ky Bardhyli mund duket më shumë si sllav i shqiptarizuar, por hajde më, ky është realiteti i shqiptarëve. Vazdojmë sulmet e mia. Ndërsa në kanalin e ti në YouTube, Olsi Azedziu shprej qëndrimi kundër SBA-s dhe tregon simpati për Rusin dhe Turqin. Këtu më kapët, s'kam që të them. Jeni nisha jeni. Tani, madje, në njërën nga videot, a ish përdan propagandën e kryuar në laboratorët e Moskës, se bombardimet e NATO-s janë bërë me uranium të varfëruar. Wow! Kjo i shënka e madhe dhe unë e pas kam bërë me urdhër të daj Putinit këtë. Ha? Tani, që NATO, kur ka hyrë në Jugoslavi, ka hedhur uranium të varfëruar, këtë e di edhe moca edhe qeni. Ju keni me mira njërës që po u vdesin në Pejën, në Gjakove, në gjithë ato vene me kancer, e kjo është pjesë e asaj që bëri NATO, gjatë bombardimit të Kosovës. E keni në raportet të OKB-s, në raportet të shumë doktorëve ndërkombëtarë, por ju në Republikën e Kosovës, e cila nuk është Republikë, por është një koloni amerikane që sundohet nga diktatura e Thatchit dhe e Veselit, ju nuk lejoni gazetari të pambarur, ju nuk lejoni mendimin e hapur dhe kritik, po ju jeni me ideologjinë e George Bushit, o me ne, o kundër nesh. Miq kosovar, unë nuk jam si puna juaj. Unë gjithmonë ndjek të vërtetën dhe asgjë tjetër, por të vërtetën. RTK thotë ka marrë qëndrimin edhe të njërit prej zyrtarëve të institucioneve të sigurisë të Republikës së Kosovës, bëhet fjalë për këtë spionin mentor Hoxhaj, që për arsye profesionale nuk pranoi të prezantohet, po pra prezantohet legend. Prezantohet dhe dil me fytyrën tatë, dhe hajde bë debat me mua. Në prononcimin në lidhur me Olsi Azedziu, a i tha, Olsi Azedziu është i njohur për qëndrime destruktive ndaj Republikës së Kosovës dhe interesave strategjike të shtetit tonë. E dim që edhe organet e sigurisë të Republikës së Shqipërisë janë të njohura me rastin e ti dhe kjo i takon atyre që të meren me të. Tani, për ju, ignorantët kosovarë, që bëni kështu lloj shkrimesh, unë kam qënë pro Kosovës, që në kohën kur juve u bombardon të Slobodan Miloševiçi, që kur kam qenë student në Malajzi, dhe kur njërës si kur Alush Gashi dhe Ibrahim Rugova shkonin dhe putheshin Beograd me Miloševiçin, unë kam gjetë para të cilat më vonë i vodhi UÇK-ja e Kadri Veselit dhe Hashim Thatshit, dhe qëndrimet e mija pro Kosovës janë shumë të njohura. Por unë kam diçka, unë jam patriot shqiptar, nuk jam zar amerikan. Unë dua që Kosova të jetë një vend i pambarur dhe demokratik dhe jo një koloni e Amerikës. Ktu ne ndryshojmë. Unë jam patriot shqiptar. Unë kur ishte vjet kam qenë edhe në Beograd, dhash një intervistë për një gazetar serb me emrin Tesha Kudijon. Dhe në atë intervistë ja kam thënë serbëve në sy që unë jam një shqiptar patriot.
dhe unë dua Kosovën e pambarur nga Beogradi, por nuk e dua Kosovën që nga kolonisë sërbe të bëhet koloni amerikane. Për këtë intervistë unë kam dhënë dhe kam dhënë në dëshmi të disa shqiptarëve të tjerë, sërbët nuk e publikuan intervistën që unë dash. Ju duhet kuptoni diçka. Unë nuk jam zarë i amerikanëve, as i rusëve, as i sërbëve, i askujt, dhe unë them mendimet e mia. Unë do doja që Kosova të jetë një vend i lirë dhe sovran. Unë kam bërë shkrime që në vitin 2008, ku i kam apeluar Hashim Thaçit, i kam thënë, o budal, shkon në Moskë, bë marrëveshje me Putinin, që të sigurosh njohjen e Kosovës në OKB. Se përsa ko, Kosova nuk njihet si shtet sovran nga ligjit ndërkombëtar, nga organizata e kombeve të bashkuara, nga këshilli i sigurisë, ku Kina me Rusin kanë forcën e vetos, ju do ta humbisni Kosovën. Një ditë, Trumpi do t'ju shesi ju, Amerika do t'ju shesi ju, sigurisht shiti kurdët, sigur shiti arabët, sigur shet këdo. Por ju nuk jeni burra shteti, ju jeni ca kalamoj të vegjë, disa njerëz që këtë Kosovën e pas luftës, e kam fjallën për bandën e Kadri Veselit dhe mentor Hoxhaj, e keni këthyre në një vilajet hajdutrish, ku vjedhni, shtypni popullin, edhe shkatroni popullin tuaj. Vazhdon shkrimi dhe sulmet kundër meje, dhe thuhet, ndërkaq në profilin e vetë në Facebook, i cili ndryshon nga emri i ti literalist Olsi Jazegi dhe tingëllon turqisht, më gjetët edhe lidhjen turke mërë horra, ka fotografi të shumta të cilat pasurojnë dashamirësin e ti ndaj Federatës Ruse, wow! Dhe të ashtequeturës Aleancë Ortodokse Islame. Mëtej në një postim tjetër shkruan, kam vite që u them shqiptarve që Amerikanë po në shkatrojnë vëndin. Po, e thëmë, so what? Pak më shumë se parë një viti, ambasada ruse, po nuk është parë pak më shumë, o budala, është para pak javësh. E Rusisë në Tiran ka bërë një postim se Olsi Jazegiu, ajo është më tepër, po, ka qenë në Krimen e okupuar nga rusët, wow. Ky uftim është mbështetur nga vetë Rusia. Në 20 shkurt, në Hotel Tirana ka qenë i pranishëm edhe në një manifestim të rusëve për ditën e mbrojtjes ruse. Wow, më gjetët lidhjen. Si ja bëjmë? Tani, por ata që shohin videot e mia është e vërtet, unë kam qenë në Krimen, si pjesë një delegacioni gazetarësh nga bota myslimane, ku kishte gazetarë që nga Indonezia, Turqia, Egjipti, Irani, Iraku, Palestina, Arabia Saudite, dhe unë isha përfaqësues i Shqipërisë, kam dëshmuar vetë me sytë e mi jetën e mirë të komunitetit të myslimanëve tatarë në Krimen dhe investimet që Rusia po bën dhe kam raportuar atë që kam parë. Njerëzit që ndjekin videot e mia e dinë që unë nuk vizitoj vetëm Rusinë, unë vizitoj të gjithë botën, që nga Kina, Irani, Arabia Saudite, Algjeria, Kanadaja, e gjithë Evropa, Indonezia e të tjerë. Dhe unë kudo që shkoj, unë raportoj ato që shoh. Sepse kjo është detyra e një gazetari profesional që ndjek të vërtetën, asgjë tjetër dhe vetëm të vërtetën. Në datën 20 shkurt, kam qenë i ftuar nga ambasada ruse, sikur kanë qenë të ftuar edhe shumë politikan klerik shqiptar, që nga krerët e komunitetit musliman, te kryepeshkopi i kishës ortodokse Janullatos, te krerët e kishës katolike në Shqipëri, te të ftuar nga ambasada turke, italiane e të tjerë, dhe ka marrë pjesë në ditën e mbrojtjes së Rusisë. Rusia është një fuqi e madhe dhe unë nuk kam paragjykime. Unë shkoj në çdo event politik që kam mundësi dhe bëhet në Tiranë, për të parë dhe kuptuar politikat e këtyre vendeve në lidhje me veten e tyre, me rajonin tonë dhe me Shqipërinë. Unë jam një gazetar i lirë dhe i pambarur. Unë nuk jam një mercenar amerikan që të ndjek vetëm diktatin e asaj që do thonë amerikanët.
Vazhdon sulmi kundër meje, RTK ka dëgjuar disa nga videot në kanalin e Olsi Jazgjiut, Olzi, ma kanë shkruar emrin, në YouTube, dhe ka hasur në shumë çështje kontradiktore. Ai e quan kryeministrin shqiptar Edi Ramën diktator, kurse Shqipërinë Shqipëri zeza. Wow! Sërish, kjo është një shpifje që bëjnë ta ignorantët e RTK-s që nuk din Shqip, për më tepër nuk din edhe toskërish, se unë jam tosk. Fjala Shqipëri zeza, ne toskët, që kemi shpikur këtë gjuhën letrare, që ju katundarët e RTK-s mundoheni të kopioni, kër shkruani lajme tuaj, termi Shqipëri zeza nënkupton Shqipëria që është në hall dhe vuan nga regjimi i Edi Ramës. Unë e quaj Edi Ramën një diktator, sepse në këto momente ne në Shqipëri jetojmë në një gjendje të jashtëzakonshme, ku ligjet demokratike nuk funksionojnë, ku kushtetuta nuk funksionon, dhe kemi një diktator, një psikopat, që e kemi edhe kryeministër, i cili mbështetet nga ambasada amerikane, jo ruse, jo kineze, jo turke, por amerikane në Tiranë, për të dhënuar qytetarët e vendit tim, për të na hequr neve të drejtat dhe lirit tona demokratike. Kadri Veseli, mentor Hoxhaj dhe gjithë banda që qëndronë brapa jush. E para, me këto sulme që më bëni, nuk më frikësoni, por më bëni një nder se më bëni reklam, ju lutëm më sulmoni prap, please. Sepse nuk ka reklam të keqe. Sa do që të më shani, ashtë më shumë njerëzit do të më shohin mua dhe kanalin tim. E para, e dyta, pasi unë nuk kam frikë, jo prej jush, por edhe prej diktatorit tonë Rama, që është këtu, Rama na ka burgosur në përshpira, por shpirti nuk na e merr dot. Lirinë e mendimit nuk na e merr dot. Të drejtën e shprehjes nuk na e merr dot. Dhe unë sfidoj juve. Ju keni gjithë atë televizion shtetror, që e keni në satelit, merrni dhe palloheni me rrogat të majme, me gjobat dhe taksën që i vini qytetarëve të Kosovës. Unë sfidoj, por edhe ju lusë. A doni që të provoni që unë jam njeriu i rusëve, i turqëve, që a doni ju? Hajde bëjmë një debat demokratik. A doni të provoni që unë jam njeriu i Serbisë e kam ngrit tre gishta? Hajde bëjmë debat demokratik. Silluni si burra, jo si burracak, jo si legena me mua. Në botën e lirë dhe demokratike, nuk hecet si kur bën ky spiuni që ledzon mesajet e njerëzve në Facebook, mentor Hoxhaj. Ta njerëz të ullit janë legena. Burri që është burr, në traditën tonë shqiptare, të tregon gjoksin, balin, edhe të fletë si burr. Skuthat, legenat të bijen mrapa shpine. Hajdeni me mua në debat, kur të doni. Më keni në Facebook, më shkruani, o ajap numrin tim të Skype-it, dhe bëjmë debat. Provoni që unë jam gabim. Për ndryshe mos u bëni ignorant të ndishni budalej si Fahri Xhara, miku im mentor Hoxhajt, që kur mentori më bënte report, Fahria e lavdronte e tjerë e tjerë. Duhet të ngrini pak nivelin tuaj. Jetojmë në një botë të lirë demokratike. Unë jam një akademik, nxirni akademiu tuaj dhe flasim bashkë për çdo gjë që ju doni. Që nga regjimi i Hashim Thaçit sot në Prishtinë, që nga diktati i ambasadës amerikane kundër kosovarëve, që nga bombardimi me uranium i Kosovës, që nga historia perandorisë osmane, si që nga konvertimi juaj në islam, shërbimi i kosovarëve me besnikri ndaj Turqisë që kemi flamurin me gjysëm hënë mbrapa, dhe çdo gjë. Apo edhe flasim edhe për identitetin slav të Skënderbeut. Unë nuk kam frikë nga debati i hapur dhe demokratik. Juftoj që të bëheni burra, juftoj që të bëheni intelektual, juftoj që të punoni dhe mendoni me mendjen e personave që jetojnë në një botë të lirë, të hapur dhe demokratike. Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli nuk duhet sillen si Islam Karimovi apo Sapar Burat Niazovi i Turkmenistanit. Kosova nuk është një stan sovjetik që do sundohet nga diktator dhe nga vrasës.
mos e trajtoni Kosovën sikur trajton Amerika Puerto Ricon apo Haitin. Jeni vend evropian, synoni që të integroheni në Evropë, por me këtë lloj mentaliteti nuk do të integroheni dot. Për miqtë e mi që më shohin, sërish kërkoj ndjes për këto video, por kur dikush të sulmon, duhet edhe ti përgjigjesh, edhe për më tepër, e falenderoj RTK-n për reklamën që më ka bërë, ju lutem më sulmoni prapë. Miq, kudo që jeni në përbot, selam aleikum, Allahu ju rujt, shqyqyr Zotit, nuk jam katolik si Fahri Gjara, apo ku dijon, këta budalat e tjerë, unë nuk besoj në Pjetër Bogdanin, por besoj në Muhammedin a.s. Selam aleikum, adhijam.